Roland, të përshëndes, ti më përshëndet ndërngo nga pazari i Korçës, një vend që i pëlqyeshëm dhe i frekuentuar nga turistët vendas, po edhe të huaj. Tani do ndalemi në dy, po them, tematika kryesore. Cilët turist vinë më tepër në Korçë dhe tek diçka tjetër që një detaj mua më bëri përshtypje. Duket sikur korçarët me pushime un kisha idenë që ata shkonin në Greqi më tepër, lidhur nga lidhjet që kanë marrëdhëniet mes dy vendeve, lidhjen e ngushtë, por jo, në Turqi preferogan korçarët të kalogan pushimet e verës. Por kryesoria njerë janë ofertat e tregut. Korçarët njihen si administrues të mirë dhe të ardhurave familjare, kështu që kanë zgjedhur Turqinë edhe për shkak të ofertave shumë të mira që ajo ka dhënë për këtë sezon. Sipas operatorëve turistik që ne kemi biseduar, kontratat me këto shoqëri që çojnë pushues për në Turqi janë bërë shumë më herët, çmimet nuk janë luhatur, kanë mbetur fond në ato nivele që ka pasur edhe në vitet e kaluara, pavarësisht nga luhatjet e euros dhe çmimet duhet të ndryshonin teorikisht, por për të ruajtur atë qëndrueshmërinë në turizëm për politikat e turizmit, Turqia nuk ka bërë as edhe një ndryshim në rritje me çmimet me këto shoqëri që kanë kontraktuar më parë. Por, ndërkohë, edhe Greqia mbetet e frekuentuar për korçarë kryesisht të ishujt grek. Ata janë gjithmonë atraktive dhe ata që kanë pasur pak mundësinë tepër financiare kanë zgjedhur Greqinë për të pushuar. Dhe është pikërisht korriku dhe gusti që po thuaj korçarët e preferojnë të shkojnë në këto ishuj. Gjithsesi, them që është edhe ana tjetër. Korça mbetet përsëri një vend i vizitueshëm. Nga të huajt, sidomos në muajt e verës, Korça mbetet përsëri e vizitueshme jo vetëm për sportin dimëror, pra edhe për verën e freskët. Janë polakët ata që e preferojnë më tepër. Janë dy shoqëri turistike nga Polonia ku Korçën e kanë në epiqendër të guidave të tyre. Dhe jo vetëm qytetin e Korçës, por turizëm ditor, këto shoqëri preferojnë edhe Dardën, edhe Voskopojnë, edhe pikat tjera atraktive. Por gjithashtu nga Nordikët është vend shumë i preferuar Korça. Edhe ata për çuditërisht vinë nga Alpet, por përsëri preferojnë malet e Korçës, Flumenjë, pra të sportin aventurës. Pra Korça ka të dyja pamjet në këtë verë, edhe korçarë që shkojnë jashtë për të kaluar pushimet, por edhe të huaj që vinë vizitojnë Korçën. Por si që kemi përmendur edhe në disa kronika më parë që ne kemi bërë, Korça është bërë epiqendra e guidave rajonale, por edhe europiane për të vizituar. Tani edhe një politikë që duhet të vazhdohet, si që thonë specialistët e turizmit në Korçë, është që të shtohen ditë të qëndrimit, pasi Korça mbetet vetëm, fundjava e kaluar, duhem pak ditë më tepër për të qëndruar, për të shtuar ditë të qëndrimit, por jo numërin e vizitorëve. E kujtoj, pra ata vizitorë që vinë për të kaluar ditë më tepër në Korçë. Po mirë, se të themi atë që është, nisur nga marrëdhëniet e shumë viteve dhe sidomos mes zonave, për shembull, dihet kjo lidhja kaq e veçantë mes korçarëve dhe shkodranëve. Madje kanë dhënë, kanë marrë si funksionon dhe me pjesën e martesave. Mendova se ndoshta edhe korçarët mund të bëjnë plazh në Velipoj, që është e Shkodrës, apo jo. Për ta zgjeruar pak pyetjen, korçarët shkojnë dhe mbregdetin shqiptar. Pa tjetër, as nuk vjet në dyshim që mbetet të Durrësi, Shëngjini dhe Velipoja për korçarët më tepër dhe më pak ai i jugut. Ndoshta tashun edhe për çmimet dhe për ofertat që ka, por Durrësi mbetet tradicional për korçarët, mbetet Divjaka po kështu, mbetet Shëngjini po kështu, por dhe natyrisht Velipoja, që ka paketa shumë me lëverdi për të bërë. Nuk flas do me thamë për të shoqërinë elitare, a themi për këtë masën e gjerë të popullsisë, për të shtresën e mesme që do me pa tjetër që 10 ditë, 15 ditë, pasi Korça është vendi këto duhet i kalojnë mbregdet. E vërtet. Dhe ka mungesë jodi në Korçë, kështu që më tepër ne duam të ngrohtë, nuk do të shmangej edhe pjesa tjetër. Por në këtë radhë u interesuam se si ishte ky trend për korçarët që janë në gjendje pak më të mirë ekonomike, ku preferonin të kalonin pushimet. Ashtu si që përmendu dhe ju,
Unë dhe unë personalisht kisha një perceptim se do të ishte Greqia, por jo që nga Turqia vendi parë që korçarët preferojnë. Ose të gjitha këngët u akëndoni, Athina mu, Thelona me mjosis, pastaj për pushimet i tradhtokeni. Gjithsesi, ndjekim pak se çfarë ka deklaruar operatori turistik Bujar Ago, lidhje me këto preferenca, jo vetëm të korçarëve, po dhe secilët kombësi tuaja vinë dhe pushojnë në Korçë. Korça në vetvete si qark ofron mundësi pa fund për sa i përket turizmit. Kur themi mundësi pa fund, ka dy lumenj të mrekullueshëm si Devolvi dhe Osumi për sa i përket turizmit natyror. Ka male të cilat vërtet ofrojnë bukuri të jashtëzakonshme, për shembull Gramozi, Malet e Moravës, Mali i That, Ostrovica, Liçeni i Ohrit dhe i Prespës ofrojnë mundësi të cilat duhem vlerësuar në çdo periudhë të vitit, aq më tepër në verë. Tregu për pushimet verore, konsoliduar për e them në thonëza, ka shumë shqiptarë cilët preferojnë të kalojnë pushimet kryesisht në Turqi, Antalya, Alanya, në Greqi janë disa pika, Korfuzi, Lefkada, Pargas, Zakynthos, Kreta është futur së fundmi, Kalkidikia, Voliosi, janë disa vende në Greqi të cilat ofrojnë mundësi të mira pushimi. Landi, kote fundit, edhe për shqiptarët, për shumë, që janë në mundësi shumë të mira ekonomike, zgjedhin për të pastrur nga këto shtëpi të dytat. Përgjithsisht janë o në bregdet, o në mal. Po, jo vetëm për shqiptarët, për shumë, që mund të kenë një shtëpi të dytë që mund të jetë shumë modeste, po të paktën për të kaluar pushimet, po gradec apo në Korçë, brenda në qytet, po edhe të huajt, kanë shfaqur kote fundit një interes për pjesën e blerjes të apartamenteve apo shtëpive me atë stilin karakteristik të arkitekturës siç janë në Korçë për shembull për të kaluar pushimet. Ka një interes të shtuar kohët e fundit? Patjetër, kemi një trend shumë në rritje, gjë që o themi kështu që kanë tranditur pak edhe tregun e blerjeve në Korçë. Shumë qytetarë shqiptarë, sidomos nga Tirana, nga Durrës dhe nga Elbasani, janë në kërkim të një shtëpie në Korçë, jo vetëm në këto lagje karakteristike të këtij qyteti, por ka pasur një interesim shumë të lartë edhe për blerjen e apartamenteve. Dhe janë pikërisht këta qytetarë, sidomos Tirana, pra siç thash, edhe Durrësi, që kanë shfaqur interes për të blerë këto shtëpi dhe ja është një trend në rritje. Nuk di nëse ju kujtohet, ne kemi bërë edhe një kronikë me një agent shitjesh. Ai na i dha në mënyrë të detajuar se ku janë fokusuar pikërisht shqiptarët të blenë shtëpi, dhe janë pikërisht për lagje karakteristike 1, 2 dhe 3 që blenë shtëpi në Korçë. Pra kemi një trend në rritje, kryesisht mbas pandemis, që kanë shfaqur interes për të blerë shtëpi në Korçë. Dhe ajo që funksionon më së tepërmi për pjesën e marketingut apo PR-it është fakti që nëse dikush shkon për shembull në një vend të caktuar për të kaluar pushimet, momentin që rikthehet pas pushimeve në vendin e vet, u tregon si eksperiencë familjarëve, shokëve, të afërmve dhe marketing më të mirë se ky besoj nuk ka, sepse gjithsecili e ka hequr në lëkurë, po them, gjithë ato eksperiencë dhe kur ja rekomandon dikujt tjetër, është më bindëse apo jo? Ka edhe nga këto lidhje që bëhen për turistët vendas, kam përshtypjen po, po sidomos edhe për tuaj, që vinë 5 veta këtë sezon, pastaj shtohen, bëhen 15 sezonin tjetër. Patjetër, ky është edhe publiciteti më i mirë që mund t'i bëhet një qyteti. Thash, ne duhet ta pranojmë, Korça dal nga dal, po formatohet drejt një turizmi më elitar, jo shumë popullor, pasi duke u nisur edhe nga çmimet, edhe nga mënyra e cilësisë, edhe nga ajo që çka ofron. Por po them që mjafton të përmendim, e kem këto 2-3 muaj të nxehtë, ku thash këtu pak më vinë këto pak moshat e mesme dhe të dyta e treta për të kaluar për shkak të nxehtit, por në muajt e tjerë vitit këtu në përfundjava hotelet janë full dhe me shumë të rinj, janë i shëftë, sidomos ditëve të shtuna dhe të diela, grupe të rinj që duken edhe nga dialekti që nuk janë të në këto rrethina që rrugët dhe pabet dhe baret janë plot. Jo, më kotë Korça është quajtur edhe Parisi i vogël, apo jo? Vetëm për çmimet, mos të jetë si në Paris të paktën. Thash, gjithë këtu problemi është që duhet të shtohen ditë të qëndrimit, pasi e gjallëruar mbetet vetëm në fundjavë.
Jo, këtë gjë ka të mirë Korçat paktën për pjesën e, okay, dhe në fundjavë është më nshtuar pjesa e dëndësisë të turistëve, po është e mira e saj që për gjatë të gjitha stinëve të vitit ajo frekuentohet. Po, në 12 muaj të vitit këtu ka turizëm në mënyrë permanent, ndryshe për shembull nga që ndodh në jug, që turizmi është kufizuar vetëm me muajt e verës. Roland, faleminderit për këtë lidhje të drejtë për drejtë.